Ngjarjet e fundit kriminale me viktima gratë kanë marrë vëmendje në aktores e njohur Shkodranë Drande Gjaj. Në shenjë ndinjate ndaj kësaj situate, aktoria Gjaj vuri në skenën e Pallatit të Kulturës në Lezhë monodramën e titulluar Vajza me Kukull të autorit Fadil Kraja, e cila flet pikërisht për kështrajtimin e grave dhe korrupsionin në sistemin e drejtësisë. E dija se do ta humbisni durimin. Aktoria Drande Gjaj tha se duhet të bëhemi të gjithë bashkë për të luftuar këto fenomene që po shkatërrojnë shoqërinë tonë. Këtu është shkatërrimi i familjes dhe korrupsioni në drejtësi. Pra ne i thash, është revolta jeme si aktore, si femen, që të bëhemi gjithë bashkë kundër këtyre fenomeneve që po shkatërrojnë shoqërinë tonë. E tu ju bë bashkë, mundën a me bë diçka. Sepse fatkeqësi çdo ditë, çdo natë po dëgjojmë kronikat të lajmeve, vrasjen e grave, e nanave, e bashkëshorteve. Kjo është një tmerr i vërtet. Aktoria Shkodranë dhe regjizori i kësaj monodrame u shprehën të zgjënjur nga pjesëmarrja ulët e publikut lezhian në këtë shfaqje, e cila u prezantua dy herë brenda një dite. Më vjen shumë keq, sepse edhe salla jonë e teatrit Shkodrës është e ftoftë, po ne na shiten bileta dy javë përpara shfaqjes. Edhe asnjëherë nuk e japim me këtë numër të kufizuar spektatorësh shfaqjet në sallën e teatrit Migjeni. Mu më vjen keq sepse dikur Lezhë ka kanë shumë ardhash se e kanë mush këtë sallë, bile nuk e kanë përballu salla fluksin e njerëzve. Edhe të arrin deri këtu, sa të largohet spektatori ka shumë, vërtet ishin temperaturat ulta, apo jo se ne kina pas dimna dhe më të ftoftë. Kjo nuk i falet lezhianëve. Se unë kam respektin më të madh për lezhianët, sepse unë di që lezhianët janë shumë të lexuar. Unë kam pa emisionet tona dhe speciale bile që lexojnë shumë, duhet ta duan artin. Sepse sa më shumë që të vinë teatr, sa më shumë edhe më afër artit të jenë, aq më pak ngjarje negative, aq më pak vrasje, krime do të kemi. Ishte kënaqësi me ardhmën në Lezhë, por mendova si qyteti i poetëve dhe i poeteshave, edhe i gjithë lezhianëve do të ishin më të interesuar për artin dhe kulturën. Më vjen keq, por nuk e di arsyen, por jam i bindur se kjo nuk duhet të jetë gjendja reale. Shpresoj që kur të vim herën tjetër, nëse e meritojmë, spektatori tjetë në sallë. Monodrama Vajza me Kukull, e cila u prezentua me mjeshtëri nga aktoria Drande Gjaj, u ndoq me mjaft kureshtje nga publiku lezhian.